gjon nuk i nisha. Unë kur gjon nuk i nisha. Karrierën e nisi me një des, bëhet fjallë për Alena, e cila debutoi në skenë me teta Gjyle. Jo, se këm prit këtë sukses, edhe ideja unë ka orë ma si e kena kry spotin, do më thonë, unë ka orë ideja në kry. Edhe se këm prit që kam e marë gjusë milioni gati. Teksti kësaj këngë ishte thumbuese. Reperiare ekskluzivisht për në zonë, flatë rrëth problemeve me Melinda Ademi, së cilës i ka dedikuar edhe këngën teta Gjyle. Me Melinda në s'kam për gjone, veç unë mënoj që në këtë gjondër të muzikës kanë krejt artistët ven. Nuk është veç aja që ka ven ato, që e pëthet jam e mira, jam kështu, jam kështu. Kom qenë edhe unë pjesë i labelit Panda Music, edhe ka pos edhe artista tjerë. Po tash veç se i dhez një artista ato, mu mirë veç me qatë artista ashtu nuk banë. Edhe ju që s'u ka përqy mu, kësi ka përqy as tjerëve që janë konë ato. Nuk është nevoja veç mas qatë i artistit me bo, veç se ko pak ma shumë fomë. Alena është e rinomosh dhe po në faktin që ka vetë besim të vazhdoj me këtë zhanër muzikor që e di se nuk do t'jetë dhe aq i letë. Shpresoj që këngët kam e posë sukses edhe kam e me arritë pak ma shumë. A ku e shovit në tash nuk muj me thonë sakt. Kjo artiste shkruan edhe tekste e përmend bashkëpunëtorët e saj. Di me shru tekste veç ma shumë shru i gjermanisht, do me thonë punoj me një label është Pigeon Music. Osh tapër label i mirë se këmë përbu në shumë label në Kosovë, edhe në Austri këmë përbu studio. Ama Pigeo nuk kanë për një me tapër korekt kanë qenë. Kënga e dytë e Alenës është Smoke, e cila ishte ritmike verore, po për herën e tretë, ajo do që për sëri të vi me një des, kundrejt me Lindës. Sepse, si pasaj, kjo e thumboj me teta Gjyle, e Melinda jaktheu duke e marrë në klip, aktorin e stupsave që ka për një me rolin e tetës Gjyle. Po në sekunditas që kam e bokong, veç tani që që e me ma ka kalzu, ka thonë që kjo është për ty se kongën e fundi që e ke posë, kanë teta Gjyle. Nashtë nuk u kanë veç për mu, s'po thanë që u kanë veç për mu, u kanë nashtë edhe për do për kolegët tjera të mijat. E treta ka me kon afet dis, muj me thonë kështu direkt. Ska me përmen asë një emën, veç ka mu ditë për kanësh. Për të, Tajna dhe Rina janë dy të preferuarat e saj. E kur jemi të klejbëllat kosovar, ajo rëfen përvojat jo të mira për këtë profesion. Unë e ku përvu shumë në Kosovë label, edhe ka posë do që veç mi ka njep dhe kong që i kam posë qëtë në studio hajtë. Për një me do të mi përvu shumë labels, shumë studio, dhe i qëllon në qatë studio që e bojnë qatë tonë që shëdon të.